savez. Por ne ikim sepse na dëbojmë, sepse nuk mund të punojmë, sepse na mohohen diplomat e se jemi shqiptarë. A është normale që diploma ime të njihet në krejt Evropën dhe jo në vendi ku kam lindur, në vendi ku regjimi diskriminon qytetarët e vetë? Mos Lubina Preshevës duhet të shëndrohet në rezerva në zemër të Evropës, ku ligjet janë vetëm shkronjën, letër. Unë jam Albulena dhe studioj në Fakultetin Ekonomik si pas programit të Bolonjës, të pranuar nga shumica e vendeve të Evropës. Ne mësojmë me të njëjtat kritere dhe norma si në Gjermani, Francë, Itali. Por shteti ku jam lindur, shteti nënshkrues i deklaratës së Bolonjës, nuk njeh diplomat vetëm sepse ka kompleks politik ndaj Kosovës. Pranohet diplomën! Unë jam Albulena dhe nuk kam kohë të presë për fundimin e bisedimeve, por kam kohë dhe vendosmëri të luftoj për të drejta tona, të drejta që gëzojnë 6 miliard njerëz në botë. Pranohet diplomën! Pranoje diplomën, pranoje diplomën, pranoje diplomën, pranoje diplomën, pranoje diplomën, pranoje diplomën, pranoje diplomën. Faleminderit. Të nderuar qytetarë, ju faleminderit për pjesëmarrjen dhe ju ftojmë të shpërndani në mënyrë të qetë dhe të vazhdojmë të rezistojmë e të protestojmë së bashku që se të arrijmë të drejtën tonë. Ju faleminderit për të pasur. Duam diploma! Duam diploma! Në këtë mënyrë, Preshevë, Bujanoci dhe Medvegja sot kanë dëshmuar edhe njëherë se protesta ka qenë në lartësinë e dur të vlerave qytetare dhe kanë dëshmuar para opinionit publik ndërkombëtar se ne kërkojmë njohje dhe pranim të diplomave të Universitetit të Prishtinës, duke treguar se në mënyrë paqësore e shprehin reagimin tonë ndaj shkeljes së drejtave të njerëzit. Kryetari i Këshillit për të drejtat e njerëzit në Preshevë, zotri Belzi Kamberi, është shprehur se ky problem i qindrave të diplomuarve dhe mira maturantëve, studentëve që janë duke studiuar në Universitetin e Prishtinës, është një problem i gjithë shqiptarëve të Luginës, ku me këtë protest ne synojmë të tregojmë qeverisë së Serbisë dhe Ministrisë së Arsimit që edhe ne të gëzojmë të drejtat tona të barabarta si gjithë komunitetet tjera që jetojnë në Republikën e Serbisë. Po mendoj që mesazhi është i qartë, mesazhi është që qeveria serbe duhet të zgjidhë këtë problem, se ky problem nuk është vetëm problem i qindra studentëve dhe mira maturantëve, por ky është problem i gjithë shqiptarëve të Luginës Preshevës dhe po shihet që për këtë çështje jemi gjithë bashkë, edhe jemi të përcaktuar dhe të vendosur që të vazhdojmë protestet derisa të zgjidhet kjo çështje. Sa është numri të diplomuarve dhe çfarë pretendohet pas kësaj proteste? Po sipas numrave tona kemi vetë tani dikon qindra të diplomuar që nuk i njihet diplomën në Serbi këtu. Pastaj kemi mira studentë që faktikisht janë në studime e sipër në për universitetet e ndryshme të Kosovës.